prej këtij problemi. Istainu bis sabri was sala, prap me namazin. Prap me namaz. Si thehet muri i mërzijave? Si thehet? Si mundet si thehet muri i mërzive? Çka me bë për mos me pas mërzi? Mos çka të bëjmë mos të më vjen mërzi? Kurgjo, ma letë se ky shërim s'ka. Çka ban kur të flije? Për me fle. Çka ban kur të ntohesh? Kur të ntohesh, çka ban? Hal, për me ngi. Hal. Çka ban kur të vjen mërzi? Ik. Ik. E hetove menjëherë se po mërzia nuk ka bllok. Duvar me tre rena. Ajo veç është bllokad të ndal, bllokad të ndal, bllokohesh. Shejtani e ka një kam si delës. Si të delës. Kurgjo kavi me të shkel, kur një sen kavi me të shkel. Delja shkel ma ran prej kejt kafshëve, sepse kamën e ka të hollë. Shkel ma ran prej kejve. Shejtani ka kamën si të delës, të shkel në qafë, ai të thot mos u çu, ai të thot mos u zgjo, ai të thot mos mëso, ai të thot lej detyrat, ai të thot mos shko në ders, ai thot boll e ke ti ma, sa po don mo ti? E, po ti që 10 javë marrë që je tu shku, ti çka po do me ba, hoxha? Ku je tu shku? Shkoj në ders tefsir. Po pra, a kere sot një javë, po sot 10 javë, a kere sot 5 javë, po çka çka po do me bo ti, a, a për te më a kupit po të me dala? Kështu të thotë edhe ti pastaj çka ban, bllokon. Jo, s'po më duhet qatë shumë. Mundesh me pa në rrugë. Unë të mësoj se mundesh me taku në rrugë edhe mi fol për dore. Me të vërtetë, shejtanin keni mundësi me taku në rrugë edhe mi fol për dore. Mi fol për dore, është i bukur. Hazreti Umeri ka thonë, kam pas me lidh për një shtillë në Medine që të lujnë fëmijët me ta. Kështu ka thonë, një shejtan ka thonë. Edhe këtu ka mundësi. Qaj plaku, qaj vllau, qaj shoqi që të thot, Fern, sa mu fal, a din mu fal? Po, po shka po do mo? Kjo është ai. A din mu fal? E njef Allahun, një, po. A din mu fal? Po, a nin Ramazanin, po. Po shka po mundohesh ma shumë? Që ka? Ka bile qito ti shumë i kije. Ku janë shokët e tu? Po shokët e mi janë tu, tu lujt. Shokët e mi janë stadion, shokët e mi janë atje atje. E po? Atë se je i ri edhe ka kohë për tije kur falesh. Ka kohë. Që që kja është aj? Do me thonë si i kishe fol për dore, i ke fol për dore atij bablokut. Kja është aj? Ku me dit ti qysh e ke mendu shejtanin? Ku me dit qysh e ke mendu? Ti e ke mendu shejtanin se me dalaj ti dush m'ja lag menjëherë. Në udhë se qysh, ai, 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 ai rrihet përballë atij. E dini, gjem, kështu. Kush s'e sheh mundet me marrë me men. Unë kam vu dorën këtu dhe tash i ka hija këtu. Në tavolinë hija dorës. Nëse që kjo hije, mundet me pengu gozhdën mos me ngul. Njëri ka marrë një gozhdë dhe çekiçin do m'i ra një gozhdës me ngul këtu dhe e ka ngrejt zonin. S'un pe nguli gozhdën, pse dhe s'po le hija. E shejtani është ma i lisht se që kjo hija. Edhe ma i lishta. E po çka u bë puna, na s'e kemi ditë, na kemi kujtu që ai është opasno. Jo, ai s'është opasno. Je ti opasno që kurrë s'ke arrit me mësu se sa ai është i dobët. Po, e shka është ai pra? Ai nuk është opasno. Ai është shumë i lëvizshëm. Ai është i, pa, i, i letë, i hollë, i zaif, të ngordhë. Por shumë i lëvizshëm. I pa, i pa mërzia, ama absolut i pa mërzia, i pa lodhshëm zaif të dek. Koc e likur mundet me u bo i trash ti të ishi. Shejtanat e xhinët në gurbet në perëndim janë shumë të fuqishëm. Me ta çel Allahu perden me i pa, ka thonë innehu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Ajeti ka thonë Kurani innehu yarahu yarakum huwa wa qabiluhu. Ata ju shohin si unë çka po ju shoh. Ata ju shohin si unë çka po ju shoh. Ka thonë kurse ju, ju atë edhe shokët e tij s'un i shihni. Atje ku janë populli ku ushqehen më së miri, edhe shejtanët e atyve janë shumë të zhvilluar. Kurse te populli fukara, te populli fukara, edhe ata janë të zaift. Te muslimanët, veç shpirt, koc likur. Te besimtarët e fort, koc likur. Hiç i ngrati, sa të bëje mu çu ke besimtari, audhu billahi minesh shejtanir raxhim. Po, po. Merre me men, e nisti një mur me e maru, ja maron tre rena cigla gjithë ditën njoni zollë në aksham. Ba. Kur çohesh sabah në tokë. Hajde bir, malterin, ciglat, çementën majstorin, penin, metrën, zhivën. Tak, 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 tak. Në aksham ti shkon me flet njoni, bagerin, bagerin, bo. Si, a bahet mur ai? Kështu është shejtani para besimtarit. Kështu e, kështu e ka puna e para besimtarit. Sa të mundohet me rregullu një sen që ai të korrë sukses, ti Allahu Akbar. Shkaj. Ka thonë pejgamberi jonë, kurrë s'asht pa, kurrë s'asht pa ma i zaift, ma i zbeht, ma i cuklaft, ma zhgat, ma i përlant, ma i ndyt, ma i hupt, ma i thit, ma i zaift, ma i mitëm, ma i lodhëm, ma i shkatru, ma i ngarku, ma i tëllëvitëm, ma i furëm, se ditën e Arafatit. Ka thënë pse ja Rasulullah? Ka thënë kur të shohë Allahu që shpia u fal atyve atje një mot mot tan jetën mundin çka ka bajë në Arafat Allahu fal kofshit. Ai ngrati. 60 vjet. 60 vjet. 60 vjet vepër pun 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 me të bën për kurkun në Arafat Allahu të fal kofshin. Çka me bën? Kurrë s'a pa ma, ma pa shpirt. Rrudha! Myte! Myte thuj, eudhu bil, eudhu bil, po më thuj, eudhu billah, eudhu billahi mine shejtani raxhim. Kjo s'ban gja. Ashtë manevarski fishek. Nuk ban gja. Dush me gjujt me 12.7. Thon, eudhu billahi mine shejtani rraxhimi, bismillahi rrahmani rrahim. Kul a'udhu bi rabbil falaq. Kështu kënoj. Mos e kul bi rabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin. Banu burri fort, banu djali gjallë, banu bi e umetit, banu bi motra e Ajshës. Banu, banu motra e Ajshës. Kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Zot, mbrohëm prej teje, prej me teje, prej çdo sherri të kurdisur. Pa marr parasysh ke kush e kurdis njeri apo shejtan apo e xhine, mbrohëm prej tij edhe prej plakave të atyve, ndytësinave të plakave që marrin penjt edhe i, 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 i pështin ato, i lidhin nijet edhe i lënë nër derë dikuj, për ta ba dikan për kërkon sipas mendimit atyve, të mbrohem me teje prej teje, kështu. Hec, mos të tut, o ti, hec, o, hec, mos të tut. Hec, merr abdes edhe hec, hec me abdes, merr abdes edhe hec. Të mos lodh mosbesimi i mosbesimtarëve, të mos lodh mosbesimi i qortaukave. Mos lodh, mos lodh fare. Unë për, në këtë kod të kësaj bisede kam thënë në xhamia që se 50 fallxhor mas pakti jam gati me i hangër edhe me met unt. Po po i ha. I ha me gjithë tesh edhe jes unt prap. Hala më ha në qërë. Që t'ju tregoj gjemveri e bijve dhe bijave se shlironi nga ky kompleks sepse unë e di se njerëzit vujnë, njerëzit vujnë nga kjo. Më thojnë më ka ba. Që të ka ba? Që të ka ba? Po, po, edhe unë e besoj se të ka ba. Sepse ti aq shumë ke ra poshtë, çka të dojnë me të ba, tjerë të bojnë. Po, po, që ke ra poshtë? Ke ra poshtë, ke, ke, ke ra poshtë. Kush ka mujtë ka shkel. Ka bo, ka bo. Unë po të pes kështu. Në udhë për Sllupçan, që aty ka Kozhara, pak ma poshtë, pite ushtria tërë të Kozhara. Ato janë rruga më moderne në Evropë, është e vërtet. Me ato kockat, me ato gropat, kur të bjen shi, ti e ke vjesh një kat 400 euro. Çorapet e bardha, tamël, tamël. Këmishën jo tamël, borë, se bo, tamëli sa bash i bardhë, se ka të... Borë, katin, katin të bardhë të pi xhenetit. Edhe ke ba frizurën me shampon, me shampon të mollës. Për merak, ke shku te berberi, te frizeri, të ka ujdis prej sati 4 deri sati 6. Me, me nëzit ka lishu mo. Edhe ti burri fort, ke shku në skaj të kësaj rrugës je shtri me pushu pak, edhe e ke lënë aty kejt kerret e.